Si ky qytetar janë të shumtë që jo vetëm bëhen problem për pengimin e qarkullimit, por vënë në rrezik jetët e tyre dhe jo vetëm. Marshkas nga ky shqetësim, prej muajsh, policia rrugore ka filluar marrjen e masave, ku nuk kanë munguar as gjobat. Ne jemi marrë me këmësorët të cilët shkelin rregullat e qarkullimit rrugor dhe nuk respektojnë sinjalistikën rrugore. Për këmësorët të cilët i kemi gjetur që nuk kalojnë në vijat e bardha, kemi aplikuar masa, në fillim masa këshilluese dhe më vonë i kemi vendosur dhe masa gjobe. Ata janë aty gjithmonë, jo vetëm për të ndëshkuar, por edhe për të këshilluar. Ne si shqiptarë dimë çik shkurt kupton. Ne kemi edhe po bëjmë gabim. Lutem që mos të kemi edhe gjaje rrugore. Okej, ju falenderoj shumë. Faleminderit. Në rrugshë efektiv të pajisur me broshura edukative për qytetarët, duke i ndihmuar ato në informimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Është një manual. Po. Funksionon. Pas kam bërë çik zotë vizë me monopatinë. Po, ke gjitha udhëzimet. Po, kujdes, no. Punësit e policisë thonë se kjo nismë është pritur më së miri nga qytetarët. Kemi pasur një reflektim, le të themi, ku këmësorët kalojnë në vendkalimin e përshtatshëm, por dhe drejtuesit e monopatinave e kanë respektuar dhe kemi pasur një reflektim. Do vazhdojmë të nisëm derisa të arrijmë në një intensitet akoma dhe më të lartë. Gjatë muajit shtator, policia ka gjobitur nga shkeljet mbi 100 këmbësor dhe mbi 150 përdorues të monopatinave, ndërsa kjo nismë ka si qëllim ndërgjegjësimin e qytetarëve dhe krijimin e një mjedisi më të sigurt në rrugët e vendit.